إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا خير نبي أرسله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم عز وجل أفلندرين Pre ti falë dhe ndim kërkojmë salavatet dhe selamat i adërgojmë Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, familjes e ti të ndërshme, shokve ti fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës e ti deri në ditën e gjykimit. Sot pasi që jemi data e 9 e muajt Muharrem si pas hijretit, na e përkujton ashurën që do të thotë shpëtimi i Musës aleyhi sallam. Allahu azza wa jall këtë ndodhi e përmen Kur'an dhe atë në suratul Beqara ku thotë: وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِنْ رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. Sot edhe përkujtojnë rastin kur ne e shpëtuam Musain nga Firauni zullumqar, i cili thot yudhbihuna abna'akum, i cili priste fëmijët e Bani Israilve, o jestahjuna nisa e kum, edhe qka i tërpërejke dhe mirke në përkomb në derin e grave të tyre, o fi dhalikum bela me rabbikum adhin, edhe kështu je kishit në ketë me ketë një telash dhe një bela shumë të madhe. Pas të Allahu Azazel thot: o idh farakona bikum ul bahra fa anjajnakum ma agrakna ale firauna o antum të ndhurun, edhe mos harani se ne për juve për t'ju shpëtu çka e banëm që ta dajmë detin në dy pjesë, e ndajtëm detin në dy pjesë, wa aghraqna ala fir'auna, dhe kështu dhe në këtë formë e fundosëm fir'aunin me gjithë ushtrinë e tij dhe familjen që e kishte me vete, dhe nuk lam asnjë gjurmë prej tij. Wa antum tanzurun, edhe ne u banëm të mundshme që ju këtë ta shihni, edhe ne u banëm të mundshme që ju këtë ta shihni, që të mërë një rënek dhe të shihni fuqin e madhe të Allahut Azza wa Jall. Dhe gjithë kjo përmendet Kur'an për të abërë me dije muslimanve, se çdoherë kur muslimanët vinë ngushtit, kur atyre ju mbyllën gjitha rrugët, kur atyre ju mbyllën gjitha shpresat dhe ju përfundojnë shpresat dhe ju miti që e kanë, Allahu Azza wa Jall zbret ndihimin e ti. Por së është e nevojshme që muslimanët ta kuptojnë se duhet me pas yakin dhe bindje të fortë në ndihmën e shpejtë Allahut Azza wa Jall, ashtu siç kishte bindje dhe ymit të fortë në shpresën Allahut Azza wa Jall Musa alayhi salam me popullin e tij. O vëllezër, këta yrneke janë yrneke dhe nga të cilat yrneke ne muslimanë duhet me marr yrnek, duhet me marr ibret, duhet me marr shembull që musliman duhet që të jenë të drejtë dhe të shpresojnë në ndihmën e Allahut Azza wa Jall, dhe ta kuptojmë se çdo zullumçar e ka fundin e vet, çdo i padrejtë e ka fundin e vet, dhe se themi është ligji Allahut Azza wa Jall që çdo send kur të hallohet më pkut përpas se zullumit, zullumi pkutet vetëm e vetëm kur arrin kulminacionin e tij dhe kur ndrashet më së shumti. Dhe se përmendim për në fund një fest e cila është duke i zhvillu ditave të fundit dhe do të zhvillohet inshallah me të djelen që ka të bëjë me pavarësinë e shtetit të shqiptarve. Këtu nuk do të ndalem të festa, nuk do të ndalem të pavarësia, por se do të përmendi vetëm një simbolik se si është arrit kjo pavarësi. Kjo pavarësi është arrit me unitetin e muslimanve, është arrit me besën dhe me burmin që e kanë dhënë atë burë në atë kohë. Dhe gjithë kjo simbolizon besnikërinë që duhet me pas muslimant në krye me prisit e tyre, nëse dojnë që më arrit avancim dhe përparim në jetën e tyre. Dhe që do me thonë se muslimant dhe kjo popën përgjisi si shqiptar, pa marë parasy se në atë pavarësia kanë marë pjesë muslimant katolik dhe apo fejtë e tjera që kanë qenë, por se përmendim se gjithë ajo është arrit me unitet, është arrit me sakrifikim, është arrit me mund, dhe se mbetet përgjithësi e prizve bashkohorë që atë unitet dhe atë bashkim të mbajnë dhe kontribuojnë dhe sakrifikojnë që ki unitet dhe ki bashkim i muslimanve të mbetet e tilë nëse dojmë na që të arim avancim dhe përparim.
Këtë të përmendi edhe një element tjetër që ka të bëjë në kontributin e xhallarëve dhe ulemave musliman në arritjen e kësaj pavarësie, sepse fundi fundit këto troje të Ballkanit thuse 99% i përbëjnë muslimanët. Dhe muslimanët krye moxhallarët e tyre kanë qenë të gatshëm që sakrifikojnë çdo sen që kanë pas për të arritur këtë pavarësi dhe për të arritur këtë liri. Dhe se themi për në fund nuk do me thonë se kjo ne ja humbim mundin dhe sakrifikimin ndonjë katolikit, as pak. Çdo kush pa marr parasysh se ka qenë katolik apo musliman, nëse ka marr pjesë në sakrifikimin e kësaj pavarësie, ne e përmendim dhe falenderojmë për atë mund dhe sakrifikim që e ka dhënë. Por se nuk do me thonë se për një përqindje shumë të vogël me në përkomb mundin e hoxhallarëve dhe muslimanëve që kanë dhënë dhe që kanë sakrifiku për të arritur këtë pavarësi. Duhet përmendur se gjithë këto musliman, gjithë këto hoxhallarë që kanë dhënë mund, po flasë të në Maqedoni konkretisht për të arritur ajo liri, për të arritur kjo siguri, themi se duhet mu përmendën. Ne kemi shumë hoxhallarë që kanë dhënë jetën për këtë shqiptari, që kanë dhënë jetën për këto musliman këto. Alo, nuk kemi asnjë rrugë, asnjë spital me emrin e tyre, që është një padrej që është duke u bo. Dhe se themi këtë me shumë formë të butë dhe të mirë, o musliman, vetë dysohuni dhe çdo kujt hepja një hakun e vetë. Nëse ka qenë katolik dhe ka sakrifiku, emërtoj rrugën në emër të ati katolikut. Ama mos haro se i ki 99 të tjerë musliman dhe o gjallar, që du është bile spaku me bon një ndarje në mënyrë paralele, që çdo kujt me adhon hakin e vetë. Ne kemi hoxhallar Fetullah Efendiun, Atullah Efendiun, kemi pas Idriz Efendiun, që kanë dhënë me vite kontribut për këto musliman dhe për këtë popa dhe për këtë shqiptari, që është e drejt dhe ferë që me përmend dikund emrat e tyre pa marë parasysh në çfarë forme bëhet ajo. Lusë Allahun Azogjel që musliman t'i bashkoj kudo që janë ata, që ata udhëhecit e tyre dhe prisë e tyre të përmirsoj dhe t'i bashkoj, që ki popull të hecë për para dhe të avancohet ashtu si që kanë hecë për para dhe në avancu për të arritur pavarësin e kësoj shqiptarie. E kullu kauli hadha, o stakfirullah li, o lekum fës stakfiru, innahu huve l'gafuru rahim. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أسر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان اللهم انصر إخواننا المسلمين في سوريا اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين اللهم أيدهم بتأييدك وانصرهم بنصرك يا رحمن يا رحيم إنك ولي ذلك والقادر عليه اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الله أكبر الله أكبر Oh.
plotësoni safat, mos lini zbrastira me sysh. Keni kujdes në radhitën dhe ndretimin e safëve. Xhami ka vend në të djathtë dhe në të majt, në dhomat që janë ndimse, ka mundësi dhe atje më fal xhamat. Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.